Kon 7 muaj lëndum, 7 muaj lëndum, derisa të kum lu qatë lojnë me Anglinë, a kupton? Edhe vetë sa jom kthy, e që ato një me adin më ka shpërbly Zoti shumë se nashta edhe ka di qa kom vujt, se veç ai e din. Kom pa diçka një dy golsh ndaj Anglisë. A e kishe besu që kime mujt me bo që ato? A një pse diçka me Muriqin kish ndodh, një penalti? Na, po, shumë e përfol një Diçka sa, po, e pash aty. Po, Shumë ama e jo. përfol një kish konë, me sa e Po, pash. se a din, ma shumë është se për shkak që mund njeri me bo hat-trick, hat-trick nuk ndodh shpesh që i shënon një njeri tri golla në lojë, a kupton? Okej. Amo për ata gjithmonë edhe ja bëj hallall gjithë se është shumë djalosh edhe e ka meritu edhe ai me jep gollën se ai mi ka jep dy pasimet për me jep qatë goll. Amo normal, ju ka një lojë e mirë, po qato e kum di që e kum di do sene edhe jum kon 7 muaj lëndum, 7 muaj lëndum, derisa të kum lu qatë lojnë me Anglinë, a kupton? Edhe vetë sa jum kthy, edhe unë gjithë tham që ata njerëzve shumë edhe në trive sa në vene kur i shoh që a po më dhem kjo, kur je mas keq, dhe gjithmonë i tham njerëzve që atëherë duhet me bë mu hizmetin më të madhin, se tani shpërblimi vjen tek ma vonë, jo kur e lyp ti, se Zoti vetë zgjedh kur ka më të shpërbly. E mu më ka shpërbly në qato dy lojë pa ta kthy me kombëtarën lojtëm këto me Çekin, e fitum 2-1, hina në lojë në 45 minuta, e bën asistimin vendas për me fitu lojën 2-1, e tani shkoj me luj me atë lojën në Angli edhe direkt mas zdi as 30 sekonda, bum golla e parë. E që ato një me adin më ka shpërbly Zoti shumë se nashta edhe ka di qa kom vujt, se veç ai e din, se unë edhe me njerëz me mi kallzu qa kom vujt me vetveten psiqikisht, se çdo sen në jetë është këtu, mental.